Mirëmëngjes, vazhdojmë sërish me ABC-n e mëngjesit dhe tani në studio ka ardhur Liridon Mulaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëse. Liridon, ke përqyer shumë me kur ke qenë njëherë te Euronews-i që thonë shkrimtar i ritëm. Jo, un fakt isha mosh pubertetit, akoma s'kisha papa. Nuk e kisha te galupë gjë. Kjo puna shkrimtarit 30 shkrimtarit vjetër, është si puna lojtarëve të juve, si nuk i fusta e lekri, se ishë moshë e vogël. Puna Gjovingo, si shkoj 30 vjeç talent. Ka pas disa talent po me gjithë vjetën. Po nuk e gjen veten në krahasim në Juventus si Liridonin, po të përmendosh jo, që jo. Kjo është me Interin, kjo është... Kjo është me po, jo, është një... Është një rritë, domethënë që do ta ketë një defekt, domethënë ka shumë të rëndë. Po nëse nuk do flasim për pull sporti, se do ta bëhet si mohabet berberësh pastaj. Por gjithsesi, për pse kemi thirrur Liridon, sepse sapo ka dalë nga shtypi libri i tij më i ri, romani Provinca, një libër jashtëzakonshëm, unë ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë, e kam lexuar me shumë ëndje, pavarësisht është një libër si dhe, pak i zymt, i zymt. Okej, okay, është këndvështrimi jo, ti e ke lexuar i parë atë, ndër të parë. Ndër të parë dhe kam lexuar librin, por ku diun, mua më krijonte një gjendje ankthi, domethënë. Ti ke një përshkrim të provincës në mënyrë tet besnike, domethënë, por jo thjesht besnike të në pikpamjen e vendodhjes. Por të njerëzve, të mbi gjitha të atmosferës, të gjitha saj që ka ndodhur, të kotësisë mbi gjitha. Janë ca personazhe që janë të frikshëm të përshkruar, jo vetëm mirë, po të frikshëm si për shembull një djalë që është që pin gjithkohës, po ndërkohë është me kancer. Domethënë dhe shkon drejt vdekjes, më nuk është një gjë e madhe, ti je me kancer në provincë, domethënë ku ka më keq se provincë. Sepse ka që jashtë, për domethënë. Kjo shikosisht, domethënë provinca. Unë e kam thënë dhe domethënë jam referuar deri diku provincë qytetit tim të lindjes. Por kjo duhet të sqaroj mirë. Ky libër nuk është autobiografi e para dhe e dyta nuk është tërësisht që i dedikohet provincës ku unë kam lindur. Por çfarë ndodh tani? Duke qenë se unë kthesha disa herë atje, edhe jo vetëm provinca ku kam lindur unë ose qyteza ku kam lindur unë, po të jemi sinqerë në këto 30 vite, gjitha provincat shqiptare dhe qytetat kanë degraduar dhe nuk janë më, domethënë, duke qenë se Tirana është centralizuar dhe gjithë njerëzit kanë ardhur këtu, provincat më ngjajnë si skaje ku kanë mbetur njerëzit të mbetur aty, janë aty sepse nuk kanë ku ikin, pra. Janë të mbetur aty, janë të ngecur në atë skaj dhe në atë kënd të humbur të botës. Pra, në këtë lloj mënyre unë e kam parë. Njerëzit që rrinë atje, përshtypja ime gjithmonë është që ata rrinë sepse nuk kanë ku ikin. Dhe nuk mundën, nuk kanë mundësi të ikin sepse askush nuk do të rrijë aty. Të paktën te unë konstatoj sa herë kthehem dhe sa herë shoh që gjithmonë godinat rronohen, njerëzit janë po të njëjtë, ekonomia është shumë e dobët. Dhe nuk e di se çfarë arsye kanë ata njerëz për ta nisë ditën dhe për ta mbyllë ditën. Dhe për tek sajt pastaj ky rrëfim që un kam bërë aty vjen natyrshëm. Un besoj që nuk kam shtuar ndonjë gjë. Por kundër jam munduar të heq. Është gjë i vërtet. Problemi është që se na ndihmoni dhe pak me ne që nuk e kemi lexuar ende librin me subjektin, të cilët janë personazhet kryesor në shtrirja e ngjarjeve. Atëherë, këtë s'do më tregu Liridon. Jo, do ta them në mënyrë teknike, s'ka problem. Këtë e themi kështu në mënyrë, domethënë, teknike të librit. Romani, pra dilema parë që ishte kur botum bashkë me engjin me botuesin, çfarë do i vë emrin? Roman, do ta lëm pros, do ta lëm tregime. Pra, ky është një lind rrëfimi i cili në thelb ka provincën, por ky rrëfim ndërpritet nga disa tregime të cilat unë i kam quajtur intermezzo. Tani çfarë ndodh? Tregimet janë thuajse subjekt në vete, por secili tregim ka një personazh që përmend provincën brenda. Dhe kjo çfarë ndodh? Kjo është mendu si një raport i njëri të provincës, pra jo njëri të provincës si kompleks, po themi, si provinca si mangësi gjeografike ose pozicion i pozicion gjeografik, por provinca si kompleks, provinca le të themi si psikoz, pra njëri të provincës dhe përballja e tij me rrethin e madh me kozmosin, pra me metropolet, me njerëzit e tjerë. Pra, nëse lexon tregimet është po themi një nga tregimet e Djela pa elektrën, flet për një djalë i cili dashuron një vajzë etj etj, pra ndodh gjitha metamorfoza e jetës së tij. Dhe në një pikë të tregimit del një personazh që është një vajzë e re, 18 vjeçë, që ishte e dashur aty, dhe e cila ishte nga provinca dhe kishte kompleks të gjë. Dhe tani kur flinin natën ato në krevat bashkë, ajo gjithmonë i shprehte këtij ato dëshirat e saj që tikte nga provinca dhe thmerte dhe vllajën e vet etj etj. Pra gjithmonë ai dëshira për ti, ai dëshira për ta braktisë provincën. Pra ka disa këndvështrime të provincës në le të themi në këndvështrime të ndryshme, por thelbi dhe shtylla e këtij romani është tregimi i provincës, pra është rikthimi.
është i djalosh Vilmonti, i cili ka ikë në moshë të vogël nga provinca për këtë arsye, ai vuan nga problemet e shëndetit mendor, të cilat i ka shkaktuar kryesisht nga rrethi shoqëror ku rri dhe nga mamaja, pra janë dy elementë që ai nuk i përballon dot më dhe ikën. Dhe romani nis me rikthimin e tij. Është një rikthim i detyrueshëm. Ti e the që nuk është se është libër autobiografik, po kam përshtypjen autori kur shkruan gjithmonë fut elemente edhe nga jeta e vet. Ke shkruar në libër për jetimet të tuat? Bazuar në përjetimet e tua, sa e gjen veten tek ato tragjedi. Po shkrimet janë thuajse të fusharzit, që është qyteza ku kam lindur, thuajse. Dhe frymëzimin nga aty e kam marrë të drejtën, sepse thash sa kthe, më ngjan sikur nuk jam e tu kurrë në këtë vend. Ti sa vjeç je larguar? Unë jam largu 13 vjeç nga atje. E ke përjetuar vet këtë që përjetojnë personazhet e tua në libër? Jam në qytet mas 11 vitesh, që është vetëm 140 km nga këtu. Domethënë 11 vite nuk kam shku fare dhe kur jam kthyer në fakt ka qenë një tronditje fort. Që mund ka shtytë shkrujtë e liber. Pra, shifja njerës cilët i kisha lënë, kur isha i vogël, i kisha lënë aty, i gjeja, po, i gjeja në ponët njëtë në gjendje, në ponët njëtë në mirim, në ponët njëtë në kotësi që shtynin ditën nga mëngjesin darkë. Do me thënë, në i farë mërë të jemë nduar që të ke... Shkutur nga metropoli dhe nga jetër vrushme e qyteteve tjera, ku gjitho kush ka di që ka që farë bërë. Dhe jetë është krapër kra me realitetin që është ditët e sotme. Sigurisht. Dhe është nduar që të përfjellë është ti, se cili mund të gjejë provincën e vetë të kjo liber. Pa tjetër, pra ndaj ka element tjera aty, ka personajë që nuk egzistojnë. Unë i kam kryuar, le themi, pra aty në hynë loj fikshën i pastaj. Po gjithmonë piknisjen edhe motivin e merr tek gjëra reale, sigurisht. Pastaj ky roman e thash, nuk është autobiografi, sigurisht ka përjetime të mia, sigurisht ka atë dramën që un kam përjetuar kur shoh sa herë njerëzit e qytetit tim me cilët kam lindur dhe jam rritur, që i shon mjerim, i shon gjendje të keqe, por për tek kësaj ka dhe disa tregime, që keli thotë është libër i zymt, vërtet është i zymt, po nëse realiteti është i zymt, atëherë dakord, dhe libri është i zymt, po ka dhe disa tregime që e zbusin pastaj. Për shembull, thush për e djela ime pa elektrën, nuk është në i zëtë. Aty të regon, le themi, të regon një farë, i bën një loj skani shëshëris kelë, një loj degradimi shëshëris tonë. Pra një person, është një piktori që një modë nga pushteti, nga politika. Unë përdora shprejnë i zëmë, po më përdora dhe shprejnë dekadent. Dekadent, po. Nuk është kjo, dhe më... Ajë gjë që më bërë përshtypje është kjo puna e provincës, sepse normalisht njeriu ka lindur në një qoshtë, nuk është se Shqipëria ka në një qytetari të madhe, në një qytet, në një metropol që t'ik i mendja, ka një kaos, ka një rrëmuj qëndrore, por nuk është se qytetet tona, për shumë, në Shkodër, kur mërziten me qytetin, me jetën e rrë, e thonë, Shkodra ka qenë i fshati madhë. Kjo të tregon që herë pasere ne, pavarësisht nga përmasa, kemi jetur realitetet gjashme. Për shumë, provincë, dakord, mund të konsiderosh ti fusharzin, po ti e kalon pjesën më të madhe ditës, për shumë, tani e kalon Kamës. Unë kam gjuqë, dhe në Kamës ka plot njës në një provincë. Kamësa, ja ku është, lagje e Tiranë, dhe këshu me rranë. Dakord. Kjo loj sinceriteti në të shkruarin e këti libri, unë duket një fshikullim jo për provincën, po për shoqërinë shqiptare. Po sigurisht, po pra, e thash, nuk është kompleksi provincës si pozitë gjeografike. Po pra. Absolutisht, ne gjithë kemi lindur, si që thedi, në një qoshë. Po pra. Por aty të thash, aty është edhe një fshikullim tamam për sistemi, le themi, ose politikën e këtyre viteve, cila i kalën provincat në këtë gjendje që janë, sepse njerëzit gjithmonë kanë kanë arsyet forta për t'ikë, por një arsyet kryesore është arsye ekonomike, apo jo, pra që ikin nga provincat. Po pra, ikin dhe shkojnë drejt qytetit. Dhe qa gjemë qytet, dhe më zë është, ne e shëgjërojmë personajin kryesore, gjatë gjithë kohës, dhe më Vilmon të jotë, dhe më a i edhe në qytet, parë si se punon, parë si se ka kriju një farë katandije në qofë se mund qohet që ka mundësi. E qytetit, faktu, është jeshtë, nuk është të farë, është jeshtë farë. A i shmanget qytetit madhe dhe kur është brënda në qytet, dhe më dhe dhe në lidin e ti, serioze të dashurisë, me cilë do bëjt e fmi, nësë pas nësë, e ka, qofë se mund të malevën, e ka provinciale, parë si se është brënda qytetit madhe. Pra, kjo është një zjedhje jetë në fund fare, dhe më njeriu, personazhi jot ka qef jetë i izoluar, vetë izolohet në i farë mënyrë. Por për shumë arsye, cilat nuk janë varë nga i dhe janë shkaqet jashtëne. Pra unë libre përcaktoj mirë që këj djalosh kur është i vogël, ka qef ledzoj, ka qef shkruaj poezi, ledzoj romane. Në kohë që shoqëria nuk ja pranëm të thot, ti e dëmbel, thot, jeni i dobet, e tjere, tjere. Pasaj këj ka një mardhënje shumë të vështirë me tjëmën e ti, ku keli të të mërshme, le themi, ku keli e ka kap shumë mirë këtë pjesë, dhe të kopertina pas, unë kam ndere në kënasin, kemë edhe për shtypjet e keli, që një nërë ledzusit e parë,
Dhe në fakt shprehjen e tij, unë e kam përdorë edhe në intervista të tjera dhe është fiks një marrëdhënie e dipi e përmbysur. Pra, nëse marrëdhënia e dipit kanë qenë dashurinë e madhe mes djalit dhe nënës, në këtë libër është krejtësisht e kundërta. Pra, këta dy urrehen, kanë një marrëdhënie të kushtzuar, cilën thjesht e shtyjnë për inerci. Pra, nuk është se ka një ndjenjë tjetër në mes. Dhe për tek saj, le të themi në këtë roman ka edhe një lloj përmbysje tjetër. Është Odiseja Uliksi, pothuajse i shumë fishuar nëpër subjekte romanesh në botë prej shekujsh, ndërkohë ky roman ka diçka të kundërt. Është një personazh që nuk do të kthehet, do të hik. Dhe kthimi i tij është i kushtëzuar, pra i detyruar, por në asnjë arsye për të qëndruar, thotë, sa të sistemojmë aman, thotë, në atë bujtinën ku do ikë dhe pastaj do kthehem prapë. Pra nuk ka asnjë lloj ndjenje dhe nuk ka asnjë lloj dëshire të kthehet aty. Dhe kthimi i tij në provincë ngjan kthimit në vendin e Kremit, pra kur bën një krim dhe kthehesh më vonë në vendin e Kremit. Edhe ka ky libër prek tabut, domethënë ka erotizëm të ka të shfrenuar, po nëse mund ta them kështu. Por mbi të gjitha ka një moment me këtë siguri ata që gazetarët që fillojnë ta lexojnë do merren, domethënë në intermezzo e parë, mos gaboj, ku në tregimin tënd përshkruhet një marrëdhënie homoseksuale, domethënë. Radh par të lumtë është sepse është i shkruar libri në vetë parë, domethënë. Në fakt, saktë është marrëdhënie biseksuale, sepse ai ka me tre veta, po, pra, dy femra dhe një mashkull. Po, pra, po, dakord, po, këtu është gjithë ajo lëgjë dhe pastaj do fillojnë do merren me radhë. Ky nuk është provokim. Unë mendova fillimisht se ishte provokim. Kjo tregon që ti ke dashur patjetër të tregosh dhe një anë që njerëzit e varrosin nuk e tregojnë. Pse e bën të zgjedhje? Do shta kam përshtytur se nuk kam lexuar të tash shqipe një shkrimtar. Është një shkrimtar shqiptar, por që nuk pranon përkthehet në shqip. Statovci, Statovci. Okej, okay, Statovci ka një tjetër shëndrim, Statovci e ka letërsinë me Saditani që të mos e parajgjikojmë. Statovci, Jonathan Baz, italiani, pra janë shkrimtarë që gjithë letërsinë e tyre e kanë me të hije, pra, që kanë këtë lloj, është letërsi LGTB që i besoj me sa quhet. Por jo, kjo është tjetër gjë. Ne kemi edhe librin e Kadares, rënja e Lul Mazreku dhe tjerë tjerë, ku ka një marrëdhënie homoseksuale në qendër, është një ushtar me komandantin e tij. Por çfarë ndodh tani? Ne sund bisedojmë me njëri, pra dëgjohet rëndom rreth rrotull, dhe kjo nuk duhet merret si krasim, sepse nuk kam asnjë lloj kompleksi dhe nuk duhet kem asnjë lloj le të themi ti bindesh asnjë lloj komuniteti, por janë gjithë njerëz dhe gjithë kanë jetën e tyre, por është thjesht një skaner kjo, është thjesht një shkëputje fragmenti e një jetë të përditshme të një personazhi që ne mund ta njohim, kemi rreth nesh. Dhe nëse nuk e njohim, i shtojmë dy gjëra, pra fictionin ti e di mirë sepse ti e zotëron mirë këtë gjë, pra. Nëse ka një shkrimtar që shkruan full fiction jetë ti, por çfarë ndodh tani? Është shumë e besueshme kur unë lexoj librin. Çfarë ndodh tani? Në qendër këtij tregimi është Elektra. Pra ky është një njerëz i cili kur ka një njerëz pranë vetes, nuk e vlerëson, nuk e ka, le të themi, nuk është i vetëdijshëm se ka një njerëz shumë të mirë pranë. Dhe në një moment kur ata ndahen, ky është një piktor i rëndomt, dhe këtu futen lojë dhe politika nëse shikon. Pra me mbështetjen e partisë në pushtet, thotë, ky bën një ekspozit tek vila diktatore, do bëj një orë etj. Dhe dikush e propozoi edhe për zëvendësministër. Pra, nëse vëre, është një lloj metamorfoze, një lloj shturje e këtij personazhi dhe është një lloj në thojza degradimi i artistit sotëm, i cili shkon nga një pikë zero, në një pikë të lartë, si gjithmonë, si masmenjes ti, i mshtetur nga faktorët jashtëm dhe jo domos dëshmërisht të merituara. Por, në këtë rrugëtim, a e shliron veten dhe mendon që duke sënduar ose duke zotruar sa më shumë njerëz, mendon që është, por thjesht janë reflektimet vetë mistit brëshme. Dhe në çdo fragment asaj, a e ka mendjen të Elektra, të ke dashur ati i parë. Pra dhe kur studenten e tekstilit 18 vjeçare thotë që binte erdhjerës e fustën krevat, prapë kishte mendjen e Elektra. Dhe Kamilën që ishte 43 vjeçja, e dashnorja dytë, pra le të themi, prapë kishte te Kamila dhe tek Patriku që është djali me cilin ka një marrëdhënie biseksualiteti. Pra, ky e thotë dhe në libër, sa më shumë thotë shtohesh i njerëzit brenda meje, aq më shumë thotë shtohej dhe boshi që ndjeja unë. Pra, është le të themi një lloj skaneri psikologjik i njerëzit sotëm, artistit sotëm, politikanit sotëm, kujt dush, thjesht. Unë pastaj me element të shtuar sigurisht. Unë përcaktoja me atë që ka bënë për ditë, por është një lloj skaneri më shumë të kopi, skaneri i shqiptarit modern. Ky është shqiptari modern i Liridon Mulaj që unë e gjej në përditshmërinë tonë, gjej shpesh, por mos tonë gjej për ditë. Pra, njëri që ka
brerje morale theksume që ka një lloj ndërgjegje që mundohet të bëj marrveshje, jo të luftojë. Domthon kjo është ajo që lexoj unë tek provinca jote. Kjo është. Dhe me sa kuptoj në fund të librit, provinca nuk është një qytet, nuk është një vend, mund të ja vësh emrin si duash, është jemi vetë ne. Është një hapësirë dhe jemi vetë ne, vërtet është. Domthon kjo është ajo që do. Prandaj kam përshtypjen se mbasi ta lexojnë do të marrë çikin natë njerëzit. Ka marr një shumë qeftë ja thosh vërtetë në video. Ka marr një le të themi kompliment se kshu e quaj un kur më thotë Engji po tusja Engji Hudhri tha e pyeta si tu duk libri tha Liridon tha je brutalisht i vërtet tha mo. Kshu kshu ta. Më ka pëlqyer kaq shumë sa nuk e ke idenë. Kshu ta tha. Kur kam shkruar mos marrot kujtosh kam pas disa akuzën thojza nga njerëz letrave që thonin Liridon letërsia jote është e mirë po je shumë i butë. Pak a shumë si realizëm socialist. Nuk e seks, nuk e eros. Tash okej, ma lëni mund t'ju tregoj çështjet si seks dhe eros. Pse nuk pas ke seks dhe eros? Po nuk ka, nuk ka, se kshu e kam djerë për t'ashruj pas seks dhe eros. Duhet t'ketë pa tjetër seks dhe eros, si t'shkoj një dimë. Po tani, këto janë regula jashtë letrare, po nështë atë domozdoshme dhe rrdi kusë. Kështë ka njërzit e letra, unë nuk e si. Gjithsesi, nëse te ka roman tregohet shoqëria në një këndvështrim tjetër, ku mirimi është brenda ti, këtu tregohet raporti njeriut me shoqërinë jashtë dhe mirimin jashtë ti, pra. Si, pa diskutim, është një libër që duhet lexohet patjetër edhe. Jo, unë do ta rekomandoja shumë. Do ta lexoj që sot. Do ta rekomandoja se në radhë parë lexohet shpejt. Domethënë, unë e kam lexuar në pak orë, ndoshta s'jam mirë nga truta kokës, po e kam përthithur. Në radhë dytë është libër shumë i bukur dhe mbi të gjitha Liridon Mulaj nuk është shkrimtar i ri, por letërsia që prezanton ai është një letërsie e re, ndoshta shpesh herë të pamësuar ne me këtë lloj letërsie ose me autorë shqiptarë që shkruajnë këtë lloj letërsie, se po të ishte austriak do thonë ah, shumë mirë, shumë rrallë. Gjithsesi kemi vendosur të shkruajmë edhe të mos nalojmë kel. Këto nuk na stepin këto faktorë jashtëm. Ne kemi vendosur me shkruajt, por me nalu pastaj nuk është ndorë. Absolutisht jo. Liridon, faleminderit që ishe në studio. Të gjithë mirat. Të libën do ma firmosësh. Pa tjera, është për ty. është më pak ta që më të bëjmë, pra të që ti ke bërë për mu, sigurisht. Që në më për të jasë i gjithë, të zuj libër. Po, tani ti e njëri televizionit dhe përveç sajt i shkru një shkrimtar, ke njëmi punë dhe mes pyre punëve, morë një roman PDF, letëzove, qëmtove dhe manise për shtypjen. Liridon, njëri u dalohet, sepse është i tjilë, të rejtë vëmëndje, mos time do të rejtë vëmëndje në tjetë. Të falemderit shumë që ishe në studio. Pra për librin folëm, me gjithë më thejë që... Pa tjetër për librin, po. Edhe pse unë du të tekaloj këtë gjë, shpesh se ideja që ne kur i vëm piken gjës dhe thymë lapsin, si stuhet. Dhe pas taj shumë e vështirë të flasish pra për librin të. Dhe do një vojnë nga një të asmundi e i vojmë gjithë, fletë mirë për librin dhe tjerë, për jo për librin e vetë ka turë, pas taj vjeni, kërë me mojë vërësit si të flasë për vetë në vetë. Mirë, Liridon Mulaj, provinca, shpia botuse në Ufri, një nga shpit më të mira botuse i kemi në Shqipëri, dhe i gjeni në gjitha librarit, besoj dhe në Kosovë, të shpia. Po, dhe në Kosovë. Prandaj, do të atakojmë dhe në panajirë. Ne këtu përmbyllim pjesën e parë, pastaj vjen Albani. Bashkëmirëpafshim. Nesër.